Skënderbeu bie në Korç ndaj Teutës, skuadra dursake që u shkaktoi kampionëve humbjen e parë në fazën e parë, arriti të fitojë edhe në stadiumin e Skënderbeut, duke vuajtur jo pak që mbronte golin e epërsis të shënuar nga Kamara në minutën e 33. Kjo sepse në minutën e 45, Bardhëkuqt fitoi një 19 metrësh dhe Beqa merr të verdhën e dytë, duke i lënë dursakët me 10 vetë. Në pikën e bardh paraqitet Aliti, por gjuajtja e tij është qendrore dhe Isli Hidi e neutralizon atë. Pjesa e dytë do të jetë një sulm konstant i të zotëve të shtëpisë në kuadratin e Teutës, por do të çojë vazhdimisht gola të anuluar, si në rastin e Bregut në të 35-ën, Alitit në minutën e 49 dhe të Muzakës në minutën e 62. Hidi do të presë gjithçka që do të shkojë në kuadrat. Ndërsa Skënderbeu detyrohet të dalë kokulur nga fusha, duke koleksionuar humbjen e tretë në kampionat. Korçarët mbeten në kuotën e 30 pikëve, me Partizanin që tashmë e ka thelluar diferencën me 4 pikë, ndërsa Teuta ngjitet e treta me 28 pikë, 2 më pak se sa kampionët në fuqi.